çoba. Dosni ja një fëtë e djelë, janë fmitë e mi si këmë rritonë. Me halë me të në punë si kje kua. Në është bojë terrorizm sot, edhe disa herë tjera, po sot në bojë terrorizm i papo. Asë në kone 46, nuk në bojë këj terrorizm. Pes për qerek, në kanonë policia, një makinë e kanonë atë, një në kanonë atë tjetër e ka këtë kërshë rrugët. Kanë himrën, kam dollë vrapë, ma pas ka kam dollë jetu, policini kam ponën. Jem kap me shefin, qa ka një shefa se di ku shakën. Jem shapak me te, edhe i brisht. U kam thonë sërbë, kujnë mërë sërbë, qa banë shumë mërë, kujnë sërbës të bërë këpunë. Qa dërë me bërë mërë? Dëmërë me ka fminë, kanë ka fminë, pisullak mërë, vetën më të shkurta. Qa këj terrorizë mërë shumë? Qa këj terrorizë mërë shumë? To me kanë sërbë janë më të mirë mërë. Artë sërbë mërë këto, qa bënë këtë qeveri këtu më të lapër, më të lakurit. Na figu na koritimu. Pse është na lu djali juaj? Pse është na lu djali juaj? Pse kanë arrestuar? Pse kanë arrestuar? Pse kanë arrestuar? Kot. Kot bigoria. A kishte? Kot bigoria. A kishin flet arrestimin? A shpjet i dalë fletë kanë. Unë kam kërkuar mandatin. Tyre sa i kanë gjuar. Na. Kan dolu. Kanë dalë jetu. E kanë dy me këtë të gjuar. Unë shumë rrash se kam kërkuar mandatin. I kam thonë na kalzoni për shavinin në shtëpinë 5 natë. Unë kam thonë dimna. Ti dimna në shtëpi tjetër të mihet. Tona e polis për herët. Terrorizm. Vështë kuna pas i kanë rëthu tri shpijat për herët. Terrorizm. Me kanë ka djali, i kanë më pranga djali, të me kanë dotojma punë për ne. Dhe në kanë ngjek urdin e presidentit. Edhe në e te i kanë aprotë. Shkej i kanë thonë, dojnë më ardhë, hape portën ti. E va përmëna. Më ardhë i shalioni me në portën të se këmë. Po. Ata kanë ikë urdet, nuk në kanë terrorizu politiet. Për kanë orë sot në kanë terrorizu. Duhet me pavara dironën. Si na bën këtë punë, qeveria? Ka qeveria poshtën. Qeveria poshtën. Tu e kujtosh, do më thonë atë, do mua ta ku me dironën. Për çka ju kanë kërkuar me raportën? Për çka ju kanë kërkuar me raportën? Për çka? Se kanë ardhur këtu njerëzit me raportën për votime. Me raportën edhe i kanë thonë ja. Kur të mort, vini të votojnë, por jo me hapi shalionin. Kanë ardhur shalionin në kputerë si kanë lënë, vin kush do të hapi portën senat. Kush do me votu votën? Kto janë qeveria më poshtën votë? I thamë edironës, edirakurisit, mas në terrorizë kësionë. Duhet me thonë e mërhojt njëllë, mërë zëkurit edhe herë. Ajë në kovaj e në kovë në me pëllëtas, këtë për e vretë e dalë e gjallë, dërkur bashkë kësë mund. Këtë terrorizë mund, këtë zëkurit atë, dërkur bajmë ashtu. Pasha zotë dhe dashko me të punë e veshë mund fëmë e ta. Nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër. Bëni thirje ju televizorët ju pa që borqë, falem nesë për respektit që i në orë, edhe ju s'kini zotë me bozja, por bilet pakin e nësikin popull, që qa ka bëhë të nëmër? Qa ka bëhë më rëshëm? Dirkur bëjë më rëshëm? Dirkur? Dhe me në vërë, në vërë më tonë e në fundë dhe. Dhe e të tonë prej herë, ishën vunë rëshë. Polis me kapu që janë krymë automatikë ndorë, i thamë, ka shkon i thamë? Në punë tonë, thamë, punë tu i thoshtë, është pia ju, në po të na e një spikim. Për që kini orë? E dimna, tha, po si e dimna, ku ke mandatin i thosh, po ju tregon edhe video si ka djali, ku keni mandatin i thosh, se për çana keni orta dim, se njerëz janë dëna me ditë, për çana dërmi me arrestu, këtë dërmi me arrestu. Ka njerëz nuk janë kanë pyet hiç, na kanë shtet, kanë shkuar në 83 atje, ta aty e ka shpin djali, e kanë hap derën, i kanë kërsi derë, ka dal djali, e kanë kap djali, i kanë mu direkt pranga. I kanë dal po, e kanë thonë pse, dëna i spjegim. Ka një pas një spjegim, as në kam lënë mandat, as një letër, as një gjonë për që a me marë djallin. As një gjonë. Ju kanë dënuar. A dënë shenja? Që a dënë tjetër? Duhë e si e për njësë. Në kanë shtetë, në kanë rëllë. Që ka dhe se sa marë, në në vazit të, qërë sa i këmë? Ka djallin si ka dalë për i spitalit Trams. E kanë ka përfytit, djallin shi se ka djallin këtyre. E dhe është e mirë ashtë put, e se lavuri, tha, ka kënë spital, ma sa prek një dhe këtë. Ka mu pushe policin fit, mole. E nuk ka shmira, po alë të nga vinë. Në nga nërë shpesh, shumë shpesh nga vinë policia në shpi, nuk e dim se, nuk e dim arsujen se nga vinë policia ka shpet e shpia. Nuk e dim që anë të bo kuj. Êshtë politike? Shumë politike. Jo politike, ma shumë se politike. Plak, nuk ka. Gjdo zjedhë është të jam, edhe para, edhe mrapa, jetë njëra shabaj. Edhe para zjedhëve nga vinë policia në shpi, edhe ma zjedhëve policinë e në shpi. Do të vrasin natën e qaj ditë. Nuk është hera parë. Do kriminela. Që në vjen policia nuk e di pse. Do kriminela. Djali që kam pasë në spital. Kur gjë mos le pas, një atë kam